Prokuroria e Tiranës ka dërguar në gjyq Julian Morinën dhe shoqërinë Deluxe Construction për ndërtimet pa leje dhe tek kalimin e lejeve të ndërtimit në zonat e liçenit dhe Farkës. Shqipëria ka përjetuar një plakje të shpejtë popullsisë me rritje të numrit të personave mbi 65 vjeç dhe një ulje të numrit të rinve, duke krijuar kështu sfida për kujdesin social. SpaceX e udhëhequr nga Elon Musk po zhvillon raketën Starship për të mundësuar udhëtime globale në më pak se një orë, me një shpejtësi deri në 27.000 km në orë përmes fluturimeve të cilat do të lidhin qytetet kryesore të botës. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në TV Dheu. Prokuroria e Tiranës ka dërguar në gjyq Julian Morinën dhe shoqërinë Jelux Construction për ndërtimet pa leje dhe tek kalimin e lejeve të ndërtimit në zonën e liçenit të Thatë dhe Farkës. Prokuroria e Tiranës ka dërguar në gjyq biznesmenin Lul Morina dhe shoqërinë e tij Jelux Construction për ndërtimet e palishme dhe tek kalimin e lejeve të ndërtimit. Hetimet e zhvilluara për periudhën 2021-2024 kanë zbuluar se shoqëria e Morinës ka tek kaluar lejet e dhëna për disa projekte ndërtimi, duke shtuar sipërfaqe të ndërtimit dhe volum të pallateve, përfshirë në zonën e liçenit të Thatë dhe Farkë. Në një rast konkret, mori leje për një ndërtesë banimi dhe shërbimesh për ka shtuar rreth 2500 metra katror sipërfaqe shtesë dhe ndërtuar një objekt të ri pa leje me 7 kate dhe 2 kate nën tokë, që ka një sipërfaqe totale prej 4622 metra katror. Në këtë kontekst, prokuroria ka vërtetuar se Morina dhe shoqëria e tij kanë shkelur ligjin duke ndërtuar në kundërshtim me lejet e marra, duke rritur sipërfaqet dhe volumet e ndërtimeve në mënyrë të paligjshme. Përveç ndërtimit të paautorizuar të pallatit 9-katësh në liçenin e Thatë, të cilët ju sekuestrua pronësia më 8 shtator të vitit 2022, ka pasur edhe raste të tjera ku janë shtuar sipërfaqet e ndërtimit pa leje. Kjo situatë ka nxjerrë në panegligjencën dhe shkeljet e procedurave të lejeve të ndërtimit, ndërsa Morina dhe Jelux Construction tani do të përballen me akuzat në gjykatë. Morina është një biznesmen shqiptar që është bërë i njohur për lidhjet e tij me ndërtimin, turizmin dhe jetën luksoze. Ai është një prej pronarëve të resortit të njohur Dreamades Dream në Dhërmi dhe ka lidhje me disa kompani ndërtimi, përfshirë edhe ato që merren me ndërtime pa leje. Morina është gjithashtu i përfshirë në industrinë e energjisë, duke zhvilluar projekte fotovoltaike. Sidoqoftë, emri i tij është lidhur me vëllëzrit indian Nitin dhe Chetan Kamur Sandesara, të akuzuar për pastrim parash dhe përvetësim kredish të bankave në Indi, duke krijuar një rrjet prej qindra kompanish offshore. Në vitin 2017, dy vëllezrit indian krijuan dy kompani ndërtimi në Shqipëri dhe 3 vjet më vonë hynë në ortakëri me Morinën përmes kompanisë Dreamades Dream. Pas një periudhe, Lul Morina mori përsëri kontrollin mbi aksionet, duke i shpërblyer vëllezrit me një apartament në Vlorë. Morina është gjithashtu e njohur për lidhjet e tij me futbollin, si ish donator i klubit të futbollit Tirana, dhe për pasionin e tij për jetën luksoze që shpesh e ekspozon në rrjetet sociale me jatin dhe makinat e tij të shtrenjta. Në vitin 2023 ai u përfshi në një skandal të madh, pasi u sekuestrua një pallat 9-katësh që ishte ndërtuar pa leje në zonën e liçenit të Thatë. Kjo ka ngjallur dyshime për ndikime politike, përfshirë edhe një foto që qarkullon në rrjetet sociale, ku Morina shfaqet me Olsi Ramën, vëllain e kryeministrit. Megjithatë, ai nuk do të arrestohet, por do të paguajë një gjop për ndërtimin pa leje, duke u shmangur kështu nga dënimet më të rënda. Banorët e zonës së sektorit Rinia në Durrës kanë njoftuar protest për grumbullimin e mbetjeve të konsideruara të rrezikshme pranë banesave të tyre. Banorët e zonës së sektorit Rinia në Durrës kanë thirrur një protest ditën e sotme. Ata njoftojnë se do të bllokojnë aksin e portit të ri dhe autostradën e Ekopark Durrës në shenjë kundërshtimi ndaj grumbullimit të mbetjeve pranë banesave të tyre. Banorët e sektorit Rinia protestojnë për mbetjet afër shtëpive tona. Nesër në orën 11 bllokohet aksi i portit të ri dhe autostrada e Ekopark Durrës, shkruan një qytetar në një mesazh drejtuar redaksisë sonë. Kujtojmë këtu që anija Molive me 102 kontener me mbetje që dyshohet jenë të rrezikshme u ankorua disa ditë më parë në portin e Durrësit. Anija u refuzua nga autoritetet tajlandeze dhe u kthye mbrapsht në Shqipëri. Banorët janë të shqetësuar për ndikimin që mund të kenë këto mbetje në shëndetin e tyre dhe mjedisin përreth. Redaksia jonë mbështet zërin e qytetarëve dhe sjell në vëmendje rëndësinë e reagimit të institucioneve përkatëse ndaj kësaj situate shqetësuese. Anthony Rhodes, një ish ushtarak amerikan, është arrestuar në Elbasan pas një ndjekjeje të gjatë për vjedhje të automjeteve dhe përplasjeve me policinë. 27-vjeçari Anthony Rhodes nga Ohio, SBA, është arrestuar në Elbasan pas një ndjekjeje të gjatë dhe ngjarjeve të pazakonta që përfshin vjedhjen e dy automjeteve dhe një përplasje me policinë. Rhodes, ish ushtarak, fillimisht ka vjedhur një automjet në Vorë. Me këtë mjet ai ka shkuar në një pikë karburanti në Yrshek ku e ka furnizuar
por është larguar pa kryer pagesën. Për automjetin Volkswagen që e shikoni në foto, pronari kërkon ndihmë për ta gjetur. Dy ditë më vonë, rrugën dytësore të autostradës Tiranë-Durrës, 27-vjeçari amerikan, i cili ndodhi si pasagjer në një taksi, ka përfituar nga mungesa e vëmendjes së shoferit dhe ka vjedhur mjetin. Gjatë ndjekjes nga policia e Tiranës, Rhodes ka goditur një prej makinave të policisë. I riu është ndaluar përfundimisht në Elbasan, ku neutralizimi i tij ka qenë sfidues për forcat e rendit, për shkak të përgatitjes së tij fizike dhe stërvitjes ushtarake. Një emigrant shqiptar ka denoncuar në redaksin ton një mashtrim nga agjensia martësore Luna në Tiranë pasi pagoi 300 euro për një joje dhe nuk mori asnjë shërbim. Madje agjensia ka bllokuar çdo kanal komunikimi me emigrantin. Një emigrant ka denoncuar një rast mashtrimi nga ana e agjensisë martësore Luna në Tiranë pasi ka paguar 300 euro për një shërbim ndërmjetësimi dhe prezantimi me një vajzë, por nuk ka marrë asnjë shërbim. Dhe agjensia ka bllokuar të gjitha kanalet e komunikimit. Sipas denoncimit të bërë nga shqiptari, agjensia ka kërkuar pagesën për shërbimin dhe pas dorëzimit të shumës ai nuk ka marrë asnjë mesazh apo telefonat prej tyre. Pas pagesës, ata më bllokuan dhe nuk u përgjigjen më. Kam dëtuar vazhdimisht të lidhem me ta, por nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Kjo është e papranueshme, thot shqiptari, i cili është emigrant dhe nuk ka mundësi të kërkojë llogari agjensisë nga afër. Edhe pse ai ka provuar disa herë të kontaktojë me agjensinë, ai nuk ka marrë asnjë përgjigje dhe tani dyshon se mund të ketë ndodhur një mashtrim i organizuar. Ky rast ka nxitur shqetësimin për mashtrimet e mundshme që mund të ndodhin në tregun e agjensive martësore. Shqipëria po përballet me një plakje të shpejtë të popullsisë, rritje e numrit të personave mbi 65 vjeç dhe ulje të numrit të rinjve, duke krijuar kështu sfida për kujdesin social. Përveç rënies së popullsisë, struktura e saj ka përjetuar një plakje të shpejtë me moshat e vjetra që dominojnë në shoqëri. Sipas qesit të vitit 2023, mosha mesatare e popullsisë ka arritur në 42.5 vjet, duke shënuar një rritje prej 7 vitesh krahasuar me vitin 2011. Ky ndryshim vjen nga faktorë si rënia e lindjeve, vdekjet e larta dhe migracioni i vazhdueshëm. Piramida e popullsisë është bërë më e ngushtuar në pjesën e poshtme për shkak të uljes së lindshmërisë, ndërkohë që ka një zgjerim në mes dhe pjesën e sipërme për shkak të rritjes së popullsisë së moshuar. Një nga pasojat kryesore të këtij fenomeni është rritja e numrit të personave mbi 65 vjeç. Sipas të dhënave të censit të vitit 2023, 1 në 5 individ, gati 19.7% janë 65 vjeç e lartë, krahasuar me vetëm 1 në 9 individ në vitin 2011. Ky trend ka sjellë gjithashtu një rritje të raportit të varësisë të moshuarve, i cili është rritur me 30.4% nga 16.7% që ishte në vitin 2011, ndërsa pjesa e të rinjve në popullat është ulur, duke e bërë më të vështirë mbështetjen financiare dhe sociale për brezat e vjetër. Në kontekstin e nevojave për kujdesin e të moshuarve, Shqipëria ka një mungesë të konsiderueshme infrastrukture. Pavarësisht se rreth 64.000 persona mbi 60 vjeç jetojnë vetëm, një pjesë e vogël prej tyre përfitojnë shërbime të kujdesit social afatgjatë. Shtëpitë e kujdesit për të moshuarit janë të pakta dhe të pamjaftueshme për të përballur kërkesën që po rritet me shpejtësi. Po ashtu, mungojnë pajisjet dhe produktet të përshtatshme për të moshuarit, të cilat janë të zakonshme në tregjet e zhvilluara, duke vështirësuar kështu jetën e kësaj kategorie popullsie. SpaceX e krijuar nga Elon Musk po zhvillon raketën Starship për të mundësuar udhëtime globale në mbar botën në më pak se një orë me një shpejtësi prej 27.000 kilometrash në orë përmes fluturimeve të cilat do të lidhin qytetet kryesore të botës. SpaceX, udhëhequr nga Elon Musk, po avancon me planet ambicioze për të revolucionuar udhëtimin global duke përdorur raketën Starship, një mjet hapsinor 120 metra të lartë, i ndërtuar me çelik inox, i cili mund të arrijë shpejtësi deri në 27.000 kilometra në orë, shumë më shpejt se aeroplanet komercial. Me këtë raketë, Musk synon të transportojë pasagjerë midis qyteteve kryesore të botës në më pak se një orë, duke përfituar nga shpejtësia e jashtëzakonshme dhe mundësia për të fluturuar paralel me sipërfaqen e tokës. Ky projekt është konceptuar fillimisht më shumë se një dekadë më parë dhe ka marrë vrull të madh pas rrezgjedhjes së ish presidentit Trump. Ndërkohë Musk ka konfirmuar se realizimi i këtij vizioni tani është i mundur, duke theksuar se udhëtimi tokë më tokë me raketën Starship do të jetë një mundësi reale brenda disa viteve. Pasagjerët do të përjetojnë forca G të larta gjatë nisjes dhe uljes dhe kushtet të gravitetit të ulët gjatë fluturimit, duke kërkuar masa të sigurisë si mbajtja e rripeve të sigurimit gjatë gjithë kohës. Ky koncept ka potencialin të transformojë udhëtimin global
por ka ende sfida të mëdha regulatore dhe siguri që duhen adresuar përpara se të realizohet. Në vitin 2019, Musk e përshkoi Starship si një raketë e aftë për fluturime deri në 20 minuta, duke eliminuar nevojën për shërbime tradicionale të avionëve. Ai ka theksuar gjithashtu se udhëtimi do të jetë i sigurt dhe përvojat e pasagjerëve mund të krahasohen me atraksionin Space Mountain të Disney, duke nënkuptuar një fluturim të shpejtë dhe emocionues përmes hapësirës për të mbërritur në destinacionin tjetër brenda disa minutash. Zonja dhe zotrinj, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkë në takofshim.